Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin me ju. Falënderimet janë për Allahun si gjithmonë, ndërsa përshëndetjet për zotërinë tonë Muhammedin, familjen, shokët dhe gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në amshim. Shokët e Muhammedit alayhi salatu wassalam kanë një pozitë të veçantë në fe. Ata janë hallka e atij zinxhirit që përcolli fenë tek ne. Për këtë dhe tiparet që kanë pasur, janë vlerësuar si njerëzit absolutisht më të mirë pas pejgamberëve. Marrë parasysh këtë pozitë që e kanë Çështja rreth tyre është edhe doktrinare, pra ka të bëjë edhe me besimin. Dashuria për shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam është tregues i besimit. Sikur që mungesa e saj ose Allahu na ruajt urrejtja ndaj tyre është tregues i hipokrizisë dhe i jo besimit. Shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam që të gjithë janë të mirë dhe të besueshëm. Vetëm se disa për shkak të kontributit, për shkak të angazhimit, për shkak të pozitës që kanë pasur, janë më të vlerësuar se sa të tjerët. Dhe rrjedhimisht kanë edhe merita më shumë se sa të tjerët. Sot Në takimin tonë me lejen e Allahut tebareke ve teala, ne do t'ju prezantojmë këshillat e një dijetari të madh nga brezi i tabiinëve që shpërfaqin dhe shpalosin para nesh vlerat e sahabeve në përgjithësi dhe disa prej atyre që janë pa asnjë dyshim njerëzit më të dalluar në mesin e tyre në veçanti. Fjala është për këshillat e imamit Ejub Sahtijani, i cili ka thënë kësisoj. Kush e do Ebu Bekrin, ai e ka ndrequr dhe rregulluar fenë e vet. Kush e do Omerin, ai e ka qartësuar rrugën. Kush e do Othmanin, ai është ndriçuar me nurin e Zotit. E kush e do Aliun, ai është mbajtur prej nyjes së fortë. Dhe kush flet mirë për shokët e Profetit Muhamed, paqja qoftë mbi të, ai është i pastër nga hipokrizia. Pra, siç mund të shohim në këtë këshillë, Ejub Sahtijani, Allahu e mëshiroftë, përmend se katër sahabët që janë njëherësh edhe sahabët më të mëdhenj kanë vlera të veçanta dhe se nëpërmjet tyre ne arrijmë që ta rregullojmë fenë tonë, por krahas tyre respekti ynë duhet të jetë për të gjithë sahabët. Arsyeja dhe në këtë edhe fshihet rëndësia e kësaj këshille, arsyeja pse janë përmendur këta sahabe në veçanti dhe është folur për sahabët tjerë në përgjithësi, qëndron në faktin se siç edhe do të shohim me lejen e Allahut tebareke ve teala, është bërë përpjekje që të përbalten figurat e sahabeve, të njollosen ata. Dhe nëpërmjet tyre të njolloset edhe vetë Muhamedi alayhi salatu selam dhe kësisoj të goditet feja. Prandaj nëpërmjet njohjes së tyre ne në fakt arrijmë që edhe ta ruajmë fenë tonë. Para se të fillojmë me shpjegimin e vlerave dhe meritave të sahabeve të përmendur në këtë këshillë, do doja të nderuar vëllezër dhe motra që t'ju ofroj një përmbledhje biografike të këtij alimi të madh, të këtij dijetari të madh, Ejub Sahtijanit, Allahu e mëshiroftë. Ejub Sahtijani i përket brezit të parë pas sahabeve, i përket tabiinëve e me theks të veçantë tabiinëve të vegjël. Ka lindur në vitin 63 sipas hixhretit, në vitin në të cilin edhe ka vdekur sahabiu i madh Abdullah ibn Abbasi, Allahu qoftë i kënaqur me të. Ejubi ka jetuar plot 63 vite dhe ka vdekur në Ramazanin e vitit 131 sipas Hixhretit. Dijetarët përgjatë gjithë historisë e kanë vlerësuar në shkallët më të larta të mundshme të dijes dhe të besueshmërisë. Hasan Basriu, Allahu e mëshiroftë, kur fliste për Ejubin, thoshte se ai është zotëria i rinisë së Basrës. Ejubi ka qenë nga Basra në Irak dhe Hasani konsideronte se Ejubi është prej zotërinjve ose thënë më mirë zotëria i rinisë së Basrës. Sufjan Theuriu ka thënë nuk kam parë njerëz të ngjashëm me katër veta në Basra. Në mesin e tyre e ka përmendur edhe Ejubin. Pra në mesin e atyre ndoshta qindra dijetarëve, e atyre qindra alimëve që kanë qenë në Basra, katër janë dalluar nga ky dijetar i madh, nga Sufjan Theuriu. Dhe në mesin e tyre është edhe Ejub Sahtijani, Allahu e mëshiroftë. E kanë pyetur Ebu Hatimin përkitazi me vlerësimin për Ejub Sahtijanin. Dhe e ka thënë një fjalë e cila është, si them, kryefjala e gjitha atyre vlerave, atyre tipareve, atyre meritave për të cilat dallohet Ejub Sahtijani. Ai ka thënë se për njerëz të ngjashëm, sikur Ejub Sahtijani nuk pyetet. Pra janë të besueshëm deri në atë shkallë, deri në atë nivel që për njerëz të këtillë nuk ka nevojë që fare të bëhet pyetje sepse janë të besueshëm dhe fjalët e tyre, transmetimet e tyre, hadithet e tyre merren. Hisham bin Urve ka thënë se Nga Iraku nuk ka ardhë njeri i ngjashëm me Ejub Sahtijanin. Pra është vlerësuar në shkallë të madhe, në shkallë të lartë, madje imami, imam Dhehebiu, i cili ka bërë një enciklopedi të jashtëzakonshme rreth personaliteteve islame, duke folur për Ejub Sahtijanin, ka thënë se Ejubi është imam, Është hafidh dhe është zotëria i fukahave. Është pra njëri prej atyre dijetarëve më të dalluar. Nëse flitet për dijetarët, atëherë Ejubi është në krye të listës së tyre. Pra, është një prej dijetarëve të mëdhenj, është një prej burrave të dalluar, jo vetëm për dijen, por edhe për sjelljet e tij, edhe për fetarinë e tij, edhe për vlerat e tij. Ne me lejen e Allahut tebareke ve teala do të mundohemi që në këtë takim tonin të shpalosim disa prej atyre urtësive dhe detajeve që fshihen në këto këshilla. Përmendëm se Rëndësia e kësaj këshille që na ka ofruar Ejubi është tejet e madhe për faktin se ne nuk flasim thjesht për disa emra, për disa figura, për disa personalitete. Jo, flasim për ata që kanë absolutisht meritat më të mëdha pas pejgamberit alayhi salatu wassalam në përcjelljen e mesazhit islam. Flasim për ata që në mënyrë unanime janë njerëzit më të mirë pas pejgamberëve. Pra, në historinë e njerëzimit nuk ka njerëz që kanë jetuar ndonjëherë dhe që kanë qenë më të mirë se sa shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ejubi, Allahu e mëshiroftë, ka thënë se Ai që e do Ebu Bekrin, ai e ka jetësuar, e ka ndrequr, e ka ngritur, e ka rregulluar fenë e tij. Pra, na përmend, na mëson, na këshillon se Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me të, nuk është thjesht një figurë, një personalitet që ne mund t'i referohemi atij siç i referohemi personaliteteve tjera në histori, jo, Çështja jonë në raport me të reflekton edhe në aspektin fetar. Prandaj ne do të mundohemi me lejen e Allahut tebareke ve teala për të zbuluar diç nga jeta, nga veprimtaria, nga sukseset të cilat i ka pasur gjatë jetës së tij dhe të cilat Ebu Bekrin e listojnë në krye të sahabeve si njërin absolutisht më me ndikim dhe si njërin që ka merita më së shumti në përcjelljen e Islamit tek brezat e mëvonshëm. Pse e duam ne Ebu Bekrin? E duam ngase e ka dashur edhe vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam. Një herë është pyetur se kë do më shumë nga njerëzit, ndërsa ka thënë e dua nga gratë Aishen, gruan e tij, ndërsa nga burrat e dua babanë e saj. Pra e do Ebu Bekrin më shumë se të gjithë sahabët tjerë. E do më së shumti nga të gjithë. E do ngase Ebu Bekri me vetëvlerësimin e Muhamedit alayhi salatu wassalam është njeriu më i mirë i këtij ymeti. Ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakr thumma Umar. Njerëzit më të mirë të këtij ymeti pas Profetit alejhi salatu ves selam janë Ebu Bekri pastaj Omeri. Pra nuk ka vlerësim më të madh se sa ky vlerësim, se sa fjala e Muhamedit alejhi salatu ves selam se njeriu më i mirë, njeriu absolutisht më i mirë i këtij ymeti pas pejgamberit alejhi salatu ves selam është Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me të. Ne e duam Ebu Bekrin dhe e vlerësojmë dhe e çmojmë shumë për faktin se kontributi i tij për Islamin është shembullor, është prrallor, është i pakrahasueshëm, është i paimagjinueshëm. Do doja t'ju përmend vetëm një rast i cili konsideroj se ka rëndësi tejet të veçantë. Kur pejgamberi alayhi salatu wassalam ka bërë hixhretin, ka shkuar nga Meka në Medinë. Siç e dini, Kurejshët e kanë luftuar me të gjitha format, me të gjitha mënyrat. Madje ka fundi kanë filluar që të thurin plane për ta eliminuar edhe fizikisht. Dhe në këtë situatë të rrezikshme, Muhamedi alayhi salatu wassalam e ka thirrur Ebu Bekrin dhe ia ka kumtuar lajmin se kanë leje nga Allahu tebareke ve teala për të bërë hixhretin, për të shkuar nga Meka në Medinë. Ebu Bekri kur e mori këtë lajm, filloi me qajt. Dhe Aishja radiallahu teala anha që ka qenë vajza e tij, thotë nuk kam menduar deri atë ditë se dikush qan edhe nga gëzimi. Pra, Ebu Bekri nuk kishte parasysh absolutisht ato rreziqet që i kanoseshin në radhë të parë familjes së tij, ngase në Mekë kishte lënë babanë që ishte i verbër dy sytë, kishte lënë fëmijët e tij që ishin të vegjël, Mirëpo, Ebu Bekri pavarësisht të gjitha këtyreve, pavarësisht atyre rreziqeve të mëdha që mund t'i kanoseshin gjatë rrugës, ai i injoroi të gjitha këto dhe kënaqësinë që e kishte për ta shoqëruar Muhamedin alayhi salatu wassalam në këtë udhëtim, nuk arriti që ta shprehte ndryshe vetëm se me lotët e tij. Dhe nga këtu Aisha, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë se Nuk kam menduar që dikush qan nga gëzimi, përveç se në atë ditë kur babanë tim e kam parë duke qarë nga gëzimi që do ta shoqëronte Muhamedin alayhi salatu wassalam në udhëtimin e hixhretit. Ne e duam Ebu Bekrin për shkak të kontributit të tij të pakrahasueshëm, për shkak të qëndrimeve të tij stoike, për shkak të atyre vendimeve që kishte ndërmarrë dhe të cilat kanë arritur që ta ruajnë Islamin deri në ditët tona të sotme. Sigurisht se Ata që kanë shfletuar në historinë islame, kanë lexuar për ato sprovat, për ato trazirat që u provokuan pas vdekjes së Muhamedit alayhi salatu wassalam. Dhe po të mos ishin qëndrimet e rrepta të Ebu Bekrit, Allahu qoftë i kënaqur me të, ndoshta muslimanët nuk do të ishin sot këtu ku janë. Prandaj meritat e tij për ruajtjen e Islamit pas vdekjes së Muhamedit alayhi salatu wassalam janë të pakrahasueshme. Atë që Ebu Bekri radiallahu anhu e ka ofruar në praktikë nuk mund të matet me kontributin e tij asnjë kontribut tjetër. Ne e duam Ebu Bekrin dhe e ndjekim rrugën e tij për faktin se Ebu Bekri me tekst nga vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam është ai që ne duhet ta ndjekim. Ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam, "Iqtadu bil ladhaini min ba'di Abi Bakr wa Umar." Ndiqni, pasoni, ecni gjurmëve të dy burrave pas meje, Ebu Bekrit dhe Omerit. Pra, ndjekja e rrugës së Ebu Bekrit është rrugë e qëlluar. Është rrugë e qëlluar me dëshmi dhe vlerësim profetik. Prandaj ne e duam Ebu Bekrin dhe ecim rrugës së tij, sepse rruga e tij është rrugë e qëlluar. Ne e duam Ebu Bekrin, Për shkak se e kanë dashur edhe sahabët. Ebu Bekri nuk ka qenë thjesht dhe nuk është thjesht model për ne. Ebu Bekri, kontributi i tij, dashuria për të, kanë qenë diç që edhe sahabët janë ofruar tek Allahu tebareke ve teala pikërisht nëpërmjet këtyre veprave. Një ditë sahabiu i nderuar Enes ibn Malik, Allahu qoftë i kënaqur me të, rrëfen se erdhi një njeri tek Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe e pyeti për Kiametin. Muhamedi alayhi salatu wassalam i tha se çfarë ke përgatitur ti për Kiametin? Tha nuk kam përgatitur shumë. Vetëm se unë e dua Allahun dhe të dërguarin e tij më shumë se çdo kë tjetër. Muhamedi alayhi salatu wasallam i tha, atëherë ti do të jesh me ata që i do. Poenta nuk qëndron këtu. Poenta të qëndron tek mënyra se si është shprehur Enesi i cili ka thënë, nuk ka fjalë që neve na ka gëzuar më shumë se sa fjala e Muhamedit alayhi salatu wasallam, Ti do të jesh me ata që i do. Unë, thotë Enesi, e dua Muhamedin alayhi salatu wassalam, e dua Ebu Bekrin, e dua Omerin dhe shpresoj që të jem me ta, edhe nëse nuk i kam veprat sikur të tyre. Pra Ebu Bekri ka qenë model, ka qenë shembull, ka qenë personalitet që edhe vetë sahabët kanë ëndërruar të jenë sikur ai. E nëse puna kështu ka qenë me sahabët, ku jemi ne të tjerët. Ebu Bekri ka qenë njeriu që në një farë mënyre është përcaktuar nga Muhamedi alayhi salatu wassalam që të jetë pas tij. Ekzistojnë disa tekste që në një farë mënyre aludohet në këtë pozitë që i takon Ebu Bekrit përpara çdokujt tjetër. Ka ardhur një grua tek Muhamedi alayhi salatu wassalam e ka pyetur për diç dhe i ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam që të kthehej sërish pas një kohe. Gruaja i ka thënë po nëse nuk të gjej ty te kush të drejtohem, ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam Nëse mua nuk më gjen, për shkak të vdekjes, atëherë shko tek Ebu Bekri. Pra, është vlerësuar nga vetë pejgamberi alayhi salatu wassalam, është klasifikuar njeri i besueshëm nga vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe kjo nëse flet flet për vlerat të cilat i ka pasur Ebu Bekri, Allahu qoftë i kënaqur me të. Një ditë Në namazin e sabahut, Muhamedi alejhi salatu ves selam ka parashtruar disa pyetje të cilat flasin për përkushtimin e tij dhe për dimensionet e pozitivitetit dhe dobi dobishmërisë së Ebu Bekrit, Allahu qoftë i kënaqur me të. Një ditë në namazin e sabahut, Muhamedi alejhi salatu ves selam ka pyetur kush ka gdhirë prej jush agjërueshëm. Ebu Bekri tha Unë. Muhamedi alejhi salatu ves selam pastaj pyeti, Kush prej jush ka përcjellë sot një xhenaze? Ebu Bekri tha, Unë. Pastaj Muhamedi alejhi salatu ves selam tha, Kush prej jush e ka vizituar një të sëmurë? Ebu Bekri tha, Unë. Kush prej jush sot e ka ushqyer një të varfër? Ebu Bekri tha, Unë. Muhamedi alejhi salatu ves selam tha, Nuk ka njeri tek i cili bashkohen këto tipare, gërshetohen këto tipare, e që ai të mos jetë prej banorëve të xhennetit. Pra, Ebu Bekri është prej banorëve të xhennetit. Ebu Bekrin dhe Omerin i duam ngase ndjekja e tyre është është synet. Dhe kur themi ndjekja e tyre është synet, e kemi për qëllim se është pjesë e traditës islame, është pjesë e dashurisë sonë karshi Muhamedit alayhi salatu wassalam, ndryshe siç ka sqaruar dijetari i madh Hasan Basriu, ka thënë dashuria për Ebu Bekrin dhe Omerin nuk janë synet, por janë farz. Pra, ne duhet patjetër t'i duam, për shkak se mungesa e dashurisë karshi tyre është defekt shumë i madh në besim, është diçka që Allahu na ruajt mund ta rrënojë edhe edhe besimin. Prandaj të nderuar vëllezër, të parët tanë, aq shumë i kanë kushtuar rëndësi dashurisë për sahabët, e veçmas për Ebu Bekrin dhe Omerin, aq sa Imam Maliku, Allahu e mëshiroftë, ka thënë, të parët tanë, ashtu siç ua mësonin fëmijëve kaptinat kuranore, ashtu siç ia mësonin Fatihan, ashtu siç ia mësonin kaptinën Ikhlas, Po kështu ua mësonin edhe dashurinë për Ebu Bekrin dhe Omerin, Allahu qoftë i kënaqur me të dy. Pra, aq shumë i kanë kushtuar rëndësi, saqë siç ua kanë mësuar Kur'anin, ua kanë mësuar edhe dashurinë për këta dy sahabe të mëdhenj. Allahun e lus që Allahu të mos na privojë nga dashuria e tyre. Ne po bëjmë një pauzë të shkurtër për t'u rikthyer sërish qëndroni me ne. Ja u kthyem sërish me lejen e Allahut tebareke ve teala për të vazhduar me këshillat e Ejub Sahtijanit Allahu e mëshiroftë. Në pjesën e parë folëm për të dashurin tonë, për Ebu Bekrin, Allahu qoftë i kënaqur me të. Tani do të vazhdojmë të flasim për Omerin, Othmanin dhe Aliun, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Ejub Sahtijani ka thënë se ai njeri i cili e do Omerin, ai e ka qartësuar rrugën. Omeri është një personalitet ndryshe nga personalitetet tjera. Ai ka arritur që me drejtësinë e tij, me veprimet e tij, me politikat e tij, me dijen e tij para së gjithash dhe fetarinë, që të zërë vend dhe të fitojë respektin madje edhe të jo muslimanëve. Omeri është një prej atyre personaliteteve më me ndikim në historinë e njerëzimit. E si jo kur ai është edukuar nga njeriu më i mirë, është edukuar nga edukatori më i madh nga Muhamedi alayhi salatu wassalam. Do doja që të përmend diç që për Zotin ka lënë gjurmë të pashlyera në zemrën time dhe që konsideroj se është një nder, është një vlerësim që nuk gjen të tillë dhe për të cilin secili prej nesh do të jepte absolutisht çdo gjë nga vetja e tij, vetëm e vetëm që ta ketë këtë nder. Ka përmendur dikush prej dijetarëve se në ditën e llogarisë, kur njerëzit do të dalin para Zotit, do të ketë Në mesin e shumë gjërave që do të dëshmojnë Kur'ani, agjërimi, ndërmjetësojnë, dëshmojnë, do të dëshmojë edhe Islami, edhe feja. Dhe feja do të thotë o Zot, derisa Omeri nuk e pranoi fenë, unë isha e fshehur. Kur Omeri e pranoi fenë, atëherë unë dola haptazi. Siç dihet në historinë islame, muslimanët deri në kohën e Omerit, kur e ka pranuar Islamin, e kanë mbajtur fenë në mënyrë të fshehtë. Kur Omeri e pranoi Islamin, atëherë ai doli haptazi, ishte njeri i guximshëm, ishte trim dhe pranimi i Islamit shënon në fakt edhe fillimin e epokës kur Islami është shfaqur publikisht. Pranimi i Islamit nga ana e Omerit, pra e ka këtë rëndësi historike, ka këtë dimension historik, pasi që fillon edhe shfaqja e Islamit në mënyrë në mënyrë publike. Omeri dallonte për drejtësinë, për dijen dhe ndjekja e rrugës së tij Siç edhe mësuam në pjesën e parë, me tekst nga vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam është ndjekje e rrugës së drejtë. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Iktedau billedhejni min ba'di Abi Bakrin wa Omar." Ndiqni ose pasoni ose ecni gjurmëve të Ebu Bekrit dhe Omerit pas meje. Nuk ka vlerësim më të madh se sa të thotë Muhamedi alayhi salatu wassalam se nëse dëshiron të jesh në rrugën e drejtë, atëherë duhet ta ndjekësh rrugën e Omerit, rrugën e Ebu Bekrit, Allahu qoftë i kënaqur me të dy. Pra, është një një prej këtyre figurave, prej këtyre personaliteteve që në mënyrë unanime pas Ebu Bekrit është njeriu më meritor për përcjelljen e Islamit tek të tjerët dhe rrjedhimisht njeriu që meriton respektin më, më së shumti pas Ebu Bekrit. Muhamedi alayhi salatu selam ka përmendur disa detaje që ndoshta janë të veçanta vetëm për për Omerin radiallahu anhu. Ka thënë se në të kaluarën ka pasur njerëz që kanë qenë të inspiruar. Nuk kanë qenë profet, por që kanë qenë të inspiruar. Pra, fjalët e tyre kanë qenë të drejta, gjykimet e tyre kanë qenë të drejta dhe nëse në ymmetin tim ka një të tillë, atëherë ai është Omeri. Pra, nëse ka një njeri që është inspiruar nga Zoti dhe fjalët e të cilit janë të vërteta, ai është Omeri. Ë e vërteta ka rrjedhur nëpërmjet gjuhës së Omerit, Allahu qoftë i kënaqur me të. Muhamedi alayhi salatu wassalam një ditë ka rrëfyer se ka parë një ëndërr në të cilën i është ofruar një tas me qumësht dhe prej të cilit ka pirë derisa është ngopur. Pastaj pjesën e mbetur ia ka dhënë pikërisht Omerit. E kanë pyetur se cili është interpretimi i tij për këtë gjë, pejgamberi alayhi salatu selam ka thënë dija. Pra qumështi që e ka pirë është simbolik e dijes së shumtë që Allahu tebareke ve teala ia ka dhënë ia ka dhënë Omerit, Allahu qoftë i kënaqur me të. Omeri është prej atyre njerëzve që fjalët e tij janë përputhur me vendimet e Zotit. Madje ai vetë ka rrëfyer se si në tri raste ato propozimet që i ka bërë janë përputhur me vendimet e Allahut tebareke ve teala. Një ditë i ka thënë pejgamberit alayhi salatu wassalam, sikur ta merrje këtë mekamin e Ibrahimit, vend për t'u falur. Dhe Allahu tebareke ve teala ka shpallur në kaptinën Bekare, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla" dhe mekamin e Ibrahimit merreni si vend falje. Në një rast tjetër, Omeri i ka thënë Muhamedit alayhi salatu wassalam, ti je i dërguar i Zotit, je njeri që vizitohesh nga njerëz të ndryshëm, nga turli njerëzish, njerëz që mund të jenë të mirë, por edhe mund të jenë të këqij. Sikur nënat e besimtarëve, sikur gratë tua i dërguar i Allahut, të vendosnin shaminë, hixhabin, mbulesën, në mënyrë që të jenë edhe më të ruajtura. Prandaj Allahu tebareke ve teala e shpalli ajetin e hixhabit. Dhe rasti i tretë është kur Omeri radiallahu anhu ishte njoftuar se Muhamedi alayhi salatu wasalam i kishte qortuar disa prej grave të tij. Omeri kishte shkuar, duke qenë se njëra prej grave të pejgamberit alayhi salatu wasalam ishte edhe bija e tij Hafsa dhe ju kishte thënë se në qoftë se ju nuk silleni mirë me Muhamedin alayhi salatu wasalam, atëherë Allahu ka mundësi që t'ju zëvendësojë juve. Në vend tuajin të sjellë gra që janë më të mira për Muhamedin alayhi salatu wasalam dhe Allahu e shpalli këtë ajet kuranor asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkun ka gjasa që në qoftë se Muhamedi ju shkurorëzon juve, Zoti t'ia zëvendësojë atij edhe me më të mira. Pra, Omeri radiallahu anhu, ka qenë i këtillë, ka qenë dijetar, ka qenë njëri prej pushtetarëve në kohën e të cilit ë është përhapur Islami më së shumti, njëri prej atyre që ka gëzuar edhe simpatinë e jo muslimanëve. Ë Omeri ka gëzuar madje simpatinë edhe të elitës së sahabeve. Ne po flasim për. kokën e sahabëve, po flasim për ata që kanë qenë absolutisht në majat e e sahabeve, për ata që janë dalluar më së shumti nga të gjithë. Dhe e, tani do t'ju përcjell ato fjalët miradije që Aliu radiallahu anhu i ka thënë për Omerin pikërisht në ditën kur Omeri është vrarë. Ka shkuar dhe siç rrëfen Ibn Abbasi, ka shkuar dhe tek kufoma, tek xhenazja e Omerit, Allahu qoftë i kënaqur me të, ka thënë, Wallahi, nuk ka njeri më të dashur për mua me veprat e të cilit do doja të takoja Allahun se sa Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me të. Pra, është një vlerësim që nuk ka vlerësim të ngjashëm me me të. Një sahabi i përgëzuar me xhenet, një sahabi absolutisht prej, prej sahabëve më të mëdhenj, po dëshmon për Omerin se është dëshirë e tij, madje po betohet për një gjë të tillë, se do të donte që ta takonte Allahun me vepra çfarë ka pasur Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me të. Tani do të vazhdojmë me këshillën e tretë të Ejub Sahtijanit, e cila ka të bëjë me respektin, me pozitën, me vlerësimin për Othmanin, Allahu qoftë i kënaqur me të. Ejub Sahtijani ka thënë, ai që e do Othmanin, ai është ndriçuar me nurin e Allahut tebareke ve teala. Pra dashuria për Othmanin nuk është një dashuri e rëndomtë. Dashuria për Othmanin është diçka që nëpërmjet saj ne arrijmë që ta ndriçojmë zemrën tonë, arrijmë që ta ndriçojmë rrugën nëpër të cilën ecim, arrijmë që të ecim të sigurt në rrugën e Allahut tebareke ve teala. Othmani është prej sahabeve që pas Ebu Bekrit dhe Omerit radhitet i treti jo vetëm në listën e atyre që i kanë udhëhequr muslimanët pas Muhamedit alayhi salatu wassalam, por edhe në listën e sahabeve më me vlerë. Pra nuk ka sahabi që ka vlerë më të madhe se sa Othmani, me përjashtim të Ebu Bekrit dhe Omerit, Allahu qoftë i kënaqur me të gjithë. Othmani ka qenë përndryshe dhëndër i Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ka qenë i martuar me Rukajen dhe Ummu Kulthumin. Dhe që të dyja kanë vdekur në gjallë të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Muhamedi alayhi salam ka thënë Pasha Allahun, sikur t'i kisha edhe 10 vajza dhe njëra pas tjetrës të vdiste, të gjitha do t'ia jepja Othmanit, ngase është martuar me urdhër, me udhëzim, me rekomandim nga qielli. Pra, nuk ka qenë thjesht një miqësi e krijuar ndërmjet pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe Othmanit siç mund të krijojnë shokët ose miqtë e rëndomtë, jo me urdhër, me rekomandim, me udhëzim nga Allahu tebareke ve teala është bërë është bërë një gjë e tillë. Ë Othmani konsiderohet prej sahabeve që kanë kontribuar mbase më së shumti materialisht në përhapjen e Islamit, në ndihmën e ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe muslimanëve. Gjurmët e tij janë absolutisht të pashlyera, madje edhe sot e kësaj dite, të nderuar vëllezër, ato vakëfet, kontributi i tij material që ka lënë Othmani radiallahu anhu, edhe sot e kësaj dite ekzistojnë në botën islame. Muhamedi alayhi salatu wasalam ka përmendur disa argumente që flasin për vlerën e tij. Ka thënë kësisoj, Ebu Bekri është në xhennet, Omeri është në xhennet, Othmani është në xhennet, Aliu është në xhennet. Pra, është vlerësim nga pejgamberi alayhi salatu wasalam se Othmani është prej banorëve të xhennetit. Madje Muhamedi alayhi salatu wasalam ka përmendur se Othmani është prej atyre sahabeve që Për hir të kontributit të madh që ka dhënë, ka ofruar, ai nuk dëmtohet nga mëkatet, gabimet që mund të na dëmtojnë secilin prej nesh. Në betejën e Tebukut, Othmani radiallahu anhu, kur muslimanët kishin vështirësi materiale, ka ofruar plot 1000 dinar. Dhe Muhamedi alayhi salatu wassalam. i gëzuar me këtë kontribut të tij, ka thënë ma darra Uthmane ma amile ba'de al-yawm. Othmanin nuk do ta dëmtojë asgjë që do të bëjë pas ditës së sotme. Pra asnjë mëkat, asnjë gabim, asnjë lëshim nuk do të ndikojë tek Othmani për faktin se me këto të bëmat e tija që ndoshta për të mos e ekzagjeruar mirëpo janë legjendare, janë të jashtëzakonshme, me të bëmat e tij ai ka arritur që të ketë një pozitë të madhe te Allahu tebareke ve teala, saqë më mëkatet nuk nuk mund ta ta zbehin pozitën e tij tek Allahu tebareke ve teala. Pejgamberi alayhi salatu wasallam thamë se i ka martuar dy vajzat e tij me me Othmanin. Fillimisht Rukajen, e cila ka vdekur e pastaj edhe Ummu Kulthumin, e cila po kështu ka vdekur. Kur e ka martuar Rukajen me me Othmanin, pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka porositur vajzën e tij dhe i ka thënë nderoje Othmanin, sepse nuk ka njeri të ngjashëm në moral me babanë tënd sikur Othmani. Pra nuk ka njeri që për nga vlerat, për nga tiparet, për nga sjelljet, është ngjason më shumë me Muhamedin alayhi salatu wasalam se sa Othmani. Dhe për këtë arsye Muhamedi alayhi salatu wasalam turprohej nga nga Othmani dhe thoshte si të mos turprohem prej tij kur edhe melaqet edhe engjëjt e Allahut tebareke ve teala turprohen prej prej tij. Këshilla tjetër është për ta dashur Aliun radiallahu anhu. Ë kush e do Aliun, thot Ejub Sahtijani, ai ka arritur që ta lidhë fenë e tij, ta shtrëngojë atë dhe të jetë më i fortë në fe. Aliu është prej besimtarëve të parë, madje ë ka një lloj klasifikimi se nga gratë e para ka pranuar Islamin Hatixhja, nga burrat i pari Ebu Bekri, ndërsa nga fëmijët I pari ka pranuar Islamin Aliu Allahu qoftë i kënaqur me të. Përgjatë gjithë jetës së tij, ai nuk është ndalë së kontribuari për Islamin dhe muslimanët. Ai ka pasur një një pozitë tejet të veçantë, saqë ka thënë se Muhamedi alayhi salatu wasalam i ka thënë Vallahi ty vetëm ash, vetëm ai që është besimtar të don dhe vetëm ai që është munafik të urren. Pra, çdokush që e do Aliun, ai ka shenje të besimtarit. Çdokush që urren Aliun, ai ka shenje të hipokritit. Dashuria për sahabet në përgjithësi është tregues i besimit. Sikur që urrejtja për ta në përgjithësi është tregues siç do të përmendim edhe i mosbesimit edhe i padrejtësisë edhe i hipokrizisë. Mirëpo, në këtë rast pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka veçuar Aliun radiallahu anhu për shkak të kontributit që ka pasur, madje Aliu ka qenë edhe dhëndri i tij, ka qenë burri i Fatimes, Allahu qoftë i kënaqur me të dy. Ka qenë prej atyre që janë dëshmuar praktikisht se e duan Islamin, janë dëshmuar për dijen, janë dëshmuar për angazhimin në të mirën e muslimanëve. Prandaj Muhamedi alayhi salatu wassalam në betejën e Khajberit ka thënë se nesër do t'ia jap flamurin një burri, një besimtari, i cili e do Allahun dhe të dërguarin e tij dhe të cilin e duan Allahu dhe i dërguari i tij. Dhe të nesërmen flamurin ia ka dhënë pikërisht Aliut radiallahu anhu, edhe pse secili prej sahabeve ka qenë në pritje, ka qenë duke u lutur që ai të jetë prej atyre personave që do ta marrin flamurin ngase nuk ka vlerësim më të madh se sa i dërguari i Allahut të thotë për ty se ti e do Allahun dhe të dërguarin e tij dhe Allahu dhe i dërguari i tij të duan ty. Prandaj ky fakt që ia ka dhënë Aliut flamurin, flet për pozitën e madhe që ka. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka përmendur edhe disa gjëra tjera që flasin për pozitën e tij, për pozitën e Aliut radiallahu anhu, kur Muhamedi alayhi salatu wassalam kishte shkuar në Tebuk. E kishte lënë si mëkëmbës. Aliun radiallahu anhu. Sigurisht se dëshira e tij për të marrë pjesë në beteja, për të dhënë sa më shumë kontribut, kishte bërë që Aliu të mos ndihej mirë dhe t'i ankohej Muhamedit alayhi salatu wassalam se po i merr burrat dhe po i çon në luftë, ndërsa mua po më lën që unë të kujdesem për fëmijët dhe gratë. Muhamedi alayhi salatu wassalam ia kishte thënë një fjalë e cila është vërtet vlerësim në shkallën sipërore, në shkallën më të lartë të mundshme, i kishte thënë, a nuk ke dëshirë që ti në raport me mua të jesh siç ka qenë Haruni në raport me Musain alayhim assalam, vetëm se pas meje nuk ka pejgamber. Pra, unë të dua, unë të çmoj dhe ke një pozitë tejet të lartë tek unë, ë sikur po të lë ty zëvendës, sikur Musai alayhis salam që e ka lënë zëvendës të vëllanë e tij Harunin alayhim assalam, vetëm se unë jam pejgamberi i fundit dhe pas meje nuk ka pejgamber. Pra, i ka dhënë pozitë tejet të lartë, mirëpo i ka treguar se ai është thjesht një sahabi, sikur sahabët tjerë, ndonëse ka pozitë tejet të madhe në mesin e, e tyre. Aliu, Allahu qoftë i kënaqur me të, Ka qenë prej banorëve të Xhenetit, siç përmendëm edhe më parë, hadithin e Muhamedit alayhi salatu wassalam, në cilin ka thënë se Ebu Bekri, Omeri, Othmani dhe Aliu janë në Xhenet. Dhe këshilla e fundit e Ejub Sahtijanit ka të bëjë me një qëndrim do të thosha të përgjithshëm që ne duhet ta kemi karshi sahabeve. Ka thënë për shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam, ai që flet mirë, ai është i pastër nga hipokrizia. Pra, çdo njeri që dëgjoni duke folur mirë për shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam, dëshmoni se ai njeri ka zemër të pastër. Ai njeri ka besim të pastër. Ngase të folurit mirë, vlerësimi, respektimi i sahabeve është prej shenjave të besimit. Vetë Allahu tebareke ve teala i ka vlerësuar sahabët. Për shembull, në Kur'anin famëmadh Allahu ka thënë Muhammedun Rasulullah walladhina ma'ahu Eshiddau alel kuffari ruhamau bejnehum. Muhamedi është i dërguari i Allahut, ndërsa sahabët që janë me të janë të ashpër kundrejt jobesimtarëve dhe të mëshirshëm ndërmjet vete. Po kështu ka thënë Allahu Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Vërtet Allahu është i kënaqur me besimtarët kur ata të janë besatuar ty nën hijen e pemës. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë khairun nasi qarni. Vërtet brezi më i mirë i njerëzimit janë njerëzit që jetojnë në kohën time, pra janë sahabët. Njëri prej dijetarëve që ka jetuar në shekullin e 6 hixhri, Jahja bin Ebil Khair Imrani ka thënë sikur të kishte në ndonjë brez tjetër të njerëzimit, njerëz më të mirë se sahabët, Allahu tebareke ve teala kishte për ta përzgjedhur Muhamedin alayhi salatu wassalam që të vinte pikërisht nga mesi i atyre njerëzve. Pra fakti se ka ardhur nga mesi i sahabëve, flet se e, sahabët kanë qenë absolutisht njerëzit më të mirë pas pas pejgamberëve. Muhamedi alayhi salatu wassalam na ka treguar se sharja e sahabeve, ofendimi i sahabeve është mëkat shumë i madh. Ka thënë la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Mos i shani sahabët e mi. Mos i shani shokët e mi, se për Zotin, nëse dikush prej jush do të dhuronte, do të ofronte lëmoshë, qoftë edhe sa kodra e Uhudit e tëra në ar, ai nuk do të mund që të arrinte vlerën e asaj që sahabët kanë dhënë me grushtet e tyre, ose edhe gjysmën e kësaj. Pra, sado gjigant ai kontributi juaj të jetë. Ai nuk krahasohet me kontributin e sahabeve të parë. Nuk krahasohet me kontributin e Ebu Bekrit, e Omerit, e Othmanit, e Aliut, madje edhe nëse kontributi i tyre ka qenë simbolik. Ngase meritat e tyre janë të pa pakrahasueshme. Muhamedi alayhi salatu wassalam në një hadith tjetër na ka folur edhe për rëndësinë pse duhet t'i duam dhe për rrezikun që ka urrejtja. Ka thënë femen ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum. Ai që i do sahabët, I ka dashur për shkak se më do mua. Wa men abghadahum fa bi bughdi abghadahum. Ndërsa ai që i urren, në fakt i urren ata për shkak se më ka urryer edhe mua. Pra, dashuria për sahabët është dashuri për Muhamedin alayhi salatu wassalam. Sikur që urrejtja për sahabët është urrejtje për Muhamedin alayhi salatu wassalam. Dhe nga këto Sahabët kanë qenë shumë të kujdesshëm që ne t'i respektojmë sahabët në mënyrën siç duhet. Ja Aisha, Allahu qoftë i kënaqur me të, nëna e besimtarëve, ka thënë njerëzit janë urdhëruar që të kërkojnë falje për sahabët, ndërsa ata po i shajnë sahabët. Pra kemi një vlerësim nga vetë sahabët për mënyrën se si ne duhet të sillemi karshi karshi tyre. Imam Ahmedi, Allahu e mëshiroftë, ka thënë Dashuria për sahabët është synet. Lutja për ta është vepër me të cilën ne afrohemi tek Allahu tebareke ve teala. Pasimi i tyre është mjet ndërsa ecja gjurmëve të tyre është vlerë. Kadi Ijadi ka thënë respektimi për sahabët është respektim për vetë Muhamedin alayhi salatu wassalam. Ebu Zura ka thënë në qoftë se e shihni ose dëgjoni dikë tek flet keq për sahabët, akuzojeni se është i dalë nga feja. Pra ai që fyen sahabët, ai që nënvlerëson sahabët, ai që tenton t'i përbaltë sahabët, ai njeri e ka rrezikuar seriozisht fenë e tij dhe sipas kësaj që thotë Ebu Zura, ai mund të jetë edhe i dalë tërësisht nga feja, sepse ajo ndërlidhje që veç përmendëm të nderuar vëllezër, dashuria për ta është dashuri për Muhamedin alayhi salatu wasalam, është përmendur edhe nga dijetarë tjerë. Për shembull, Imam Berbehari ka thënë, ata që i e, sulmojnë sahabët, ata që i kanë në shënjestër, në thumb, ata në të vërtetë në shënjestër e kanë Muhamedin alayhi salatu wasalam. Pra duan që nëpërmjet goditjes së sahabeve ta godasin vetë Muhamedin dhe rrjedhimisht ta godasin edhe edhe fenë e tij. Këtu edhe shënon fundin kjo ligjëratë dhe t'ju them të drejtën nuk kam fjalë më të mira për të bërë përmbylljen e kësaj ligjërate, sesa fjalët që ne cituam në pjesën e parë, fjalët e dijetarit të madh, Imam Malikut, i cili ka thënë se të parët tanë, fëmijëve të tyre ua mësonin dashurinë për Ebu Bekrin dhe Omerin me theks të veçantë, ashtu siç ua mësonin edhe kaptinat e Kur'anit, prandaj duke marrë shkas këtë, ne t'ua mësojmë fëmijëve tanë sahabët, t'ua mësojmë respektin që duhet ta kenë për ta, për shkak se është çështje doktrinare, është çështje akaidologjike, është diçka që besimi ynë varet pikërisht edhe prej prej kësaj gjëje. Ne e duam Ebu Bekrin, e duam Omerin, e duam Othmanin, e duam Aliun, e duam secilin shok të Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe secili prej tyre për ne është i besueshëm, është meritor për ta respektuar Allahun e madhruar, e lusim që Allahu të na mundësojë për shkak të dashurisë sonë ndaj tyre, që të jemi bashkarisht me ta në xhennetet e tij, Allahu na pastë nën kujdesin e tij, Wassalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.